Po lagoni, kemi përfunduar pushimet? Pushimi se kemi përfundu, po në prej këto kemi pas në dalën nesër. Një këndohë kemi dalë, atash... Shdim kur gjana, veç kur i nga që pe gjumit. Po njëtë friksuar në brëmë? Krismat jënë dy gjuhë, ka vara 12-20, që të dy shka, po? A jini të ikju? Po, na përdojnë në ikju. Po ndrojnë, tash... Lëkani për të hotelit. Kena pas me dalëna? Kena me shku në hotel tjetër. Qash... Shka me? Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Isha po lëgë më rrë. Shka të gjamë. A fu duhet një një një? Ja, nuk po përshim. Ja, sa. Po tani e këtë një të lagu. Po lagu. Ja, a. Po lagu të gjëna. Po ja hava vë kosti. Ka të dhjë në shka kam të kam. A pa dhe të bëjtë në bëjnë, nga të shtenës? Do për me të në. Dhe gjuhet? Tota, hajde kitë.